Perimet që duhet të mbillni në Mars, të freskëta dhe bio në balkonin tuaj. Marsi është muaj perfekt për të mbjell bimet më të dashura. Në këtë muaj, ju mund të vini në përdorim një huri tuaja të kopshtit dhe të transformoni kopshtin apo balkonin tuaj në një oaz perimesh, barishtesh dhe frutash të larmishme. Perimet e nën tokës. Në këtë muaj, ju mund të mbillni farën e pangjarit në vazo dhe të mbani në ambientit të brendshme, për para se të transferoni në ambient të jashtëm, kur të jetë ngrohur koha. Për lehtësi në rritjen e filizave, bajni farat në ujë për disa orë. Fara e karotës duhet mbjell direkt në tokë dhe jo në vazo. Ajo duhet të mbjellë 4 javë për para ngritjes së fundit. Barishtet, spinaqi është perfekt për të mbjellë në Mars, veçanërisht 4-6 javë për para ngritjes së fundit. Salata jeshile është gjithashtu një barishte e mirë, ndonëse kërkon ndryqim të bollshëm, por jo gjatë gjithë ditës. Perime të tjera, brokoli, konsiderohet si një perime e vjeshtës, por duke e mbjellë në Mars, keni kohë të mjaftueshme për të pasur brokoli gjatë verës. Fara e lakrës duhet mbjellë 7 javë përpara ngritjes së fundit, ndërsa kastraveci duhet të mbjellë më një herë pas ngritjes së fundit. Specat e duan shumë grotësinë, por ju mund t'i mbjellni ato në Mars dhe t'i mbani brenda në shtëpi, dhe më pas t'i transferoni në kopsht. E njëjta gjë vlen edhe për domatet, të cilat rriten mirë nëse mbillen pas ngritjes së fundit. Frutat. Farat e shalqirit mund të mbillen në Mars, por të ruhen në ambiente të brendshme dhe më pas të transferohen në kopësht. Bimet e rëndësishme. Ndër bimet më të rëndësishme që mund të mbillni në Mars, ekspertët rendisin rigonin, trumzën, borzilokrin, koprën dhe sherebelën. Farat e tyre mund t'i mbillni në saksi dhe t'i mbani në shtëpi. Më pas, kur të ngrohet koha, t'i transferoni në kopsht ose në balkon. Kësisoj, ato do të shiojnë ngrohtësinë e pranverës dhe verës. Perimet që duhet të mbillni në Mars, të freskëta dhe bio në balkonin tuaj. Marsi është muaj perfekt për të mbjell bimet më të dashura. Në këtë muaj, ju mund të vini në përdorim një huri tuaja të kopshtit dhe të transformoni kopshtin apo balkonin tuaj në një oaz perimesh, barishtesh dhe frutash të larmishme. Perimet e nën tokës. Në këtë muaj, ju mund të mbillni farën e pangjarit në vazo dhe të mbani në ambientit të brendshme, për para se të transferoni në ambient të jashtëm, kur të jetë ngrohur koha. Për lehtësi në rritjen e filizave, bajni farat në ujë për disa orë. Fara e karotës duhet mbjell direkt në tokë dhe jo në vazo. Ajo duhet mbjell 4 javë për para ngritjes së fundit. Barishtet, spinaqi është perfekt për të mbjell në Mars, veçanërisht 4-6 javë për para ngritjes së fundit. Salata jeshile është gjithashtu një barishte e mirë, ndonëse kërkon ndryqim të bollshëm, por jo gjatë gjithë ditës. Perime të tjera, brokoli, konsiderohet si një perime e vjeshtës, por duke e mbjell në Mars, keni kohë të mjaftueshme për të pasur brokoli gjatë verës. Fara e lakrës duhet mbjell 7 javë për para ngritjes së fundit, ndërsa kastraveci duhet të mbjell më një herë pas ngritjes së fundit. Specat e duan shumë grotësinë, por ju mund t'i mbillni ato në Mars dhe t'i mbani brenda në shtëpi, dhe më pas t'i transferoni në kopsht. E njëjta gjë vlen edhe për domatet, të cilat rriten mirë nëse mbillen pas ngritjes së fundit. Frutat. Farat e shalqirit mund të mbillen në Mars, por të ruhen në ambiente të brendshme dhe më pas të transferohen në kopsht. Bimet e rëndësishme. Ndër bimet më të rëndësishme që mund të mbillni në Mars, ekspertët rendisin rigonin, trumzën, borzilokrin, koprën dhe sherebelën. Farat e tyre mund t'i mbillni në saksi dhe t'i mbani në shtëpi. Më pas, kur të ngrohet koha, t'i transferoni në kopsht ose në balkon. Kësisoj, ato do të shiojnë ngrohtësinë e pranverës dhe verës.